Edhe miq të dashur, këtu qysh po muni me pa, këtu e kena bukën, mujna me marr bukë, këtu e kemi haramin, haramin se përdorim na, këtu e kemi kafën, që pa kafe s'bën, edhe këtu e kena një friz të vogël ku i majna pijet pos Coca-Cola, sa Coca-Cola nuk pim. Kështu që jena të pi ice tea tash për momentin, këtu e kena lojën, mujna me këshyr, mrena këtu mund është mu ul, edhe me njek lojën, po mund është mu shtri aty me hongër buk, edhe me këshyr lojën në televizor, edhe po tjetër shka, që edhe një stufe pas këmi që tu, a për me majt orizin nxehtë, stufa koka për me majt orizin nxehtë. Kështu që gëgja interesant koka, miq të dashur. Për herë të parë jam të ardhë që shtu diçka në jetë, edhe interesant o kam do këtë shumë inspirational, a? Së mbena deshta mi u thonë firma që na ka thirë.